ashtë të duhet. Si thove, mas Big Brother do t'jemi miq, a do t'jesh miq? A do t'keni miqësi me Blero? Po, ti këta thanë që po. Po, shpresoj që po, ta shgana jam është okej, se qka u thonë, u bo, edhe nuk ka ndodhë kur... T'kishtë ndodhë në ashtë anaj gjoja ashtë, okej, kisha thonë, you know what, it's over. Po, kur s'ka ndodhë kur gjoja, kena pas gjithmonë miqësi, edhe po shpresoj që kemi me pas të mirë kuptim, tash, nuk e di sa na bje njëta me u taku fratë bashkë, unë se kom taku Blerën që 12 vjetë, prej kohës që kemi punu bashkë, ma herët, dhe më tonë me emisione me këto, po, unë kom me pas gjithmonë respektin si artist, edhe ka që me thonë, tash, nëse na bje në herë mu taku prapë, kom me të përshëndet, me të respektu, edhe me shpesu njëtë. Për mu s'ka replika, ma? As për mu. Qka u thonë? Problemi jam atyre ko kënë, sepse unë e di se të dy jeni njërës të mirë, edhe kam qifë gjithë gjithë me kënë kuadrët lojës, edhe më duke se doli prej kuadrët lojës, edhe fillaj nuk vendime që ishim po personale, ishim po nevojshme. Edhe e di që asë e zemi nuk i kishtë me të kesh sa tip që këcen, edhe ti ishë t'i mrojt vedin edhe ke kësim. Pra ne u serove me të dy prej jush, se kishte gatë dy ond, nuk është se kishte drejt jeni edhe drejt tjetër jo. Unë e mora në fakt azej me një, unë e me kërku falje. Unë e mora për me thonë, hej, menoj se, e meritoj një kërkim falje për i teje, se mu ke gjujt parë syje, edhe më ke ofendu shumë, ke vra, se të kom konsideru për një me shok të mirë, prej fillimit, edhe menoj se ki nevoj me më kërku falje. Pasta e boni, edhe unë i thash, okej, me që te e kërkove falje, ndaj me, falje dhe mu, të kuptoj edhe verzionin tonë, edhe falje dhe mu në qovë se për një me të kom prejkë, se se kom pas me qëllim me të ofendu ty në kërqa. Kaq. Ashtë të brejtë. Amo, jo, hajtë.